Pse po humbet kontrolli pa e pa? Dyriu. Këto janë parashikimet për ju që jeni të lindur në shenjat e zjarrit, ja nisim me shenjën e dashit. Ishi rikthehet, zemra lundron, ama karma tenton. Paret shfaqen papritur, po ngrubullohet dyshimi. Një tradhti e fshehur zbulohet gjatë kësaj jave. Vazhdojmë për Luanin. Një përplasje me një mik mundet me ndodhë gjatë kësaj jave. Një histori dashurie mundet m'u kthy me tension. Promovimi u vjen papritur, por nuk është i falemnderuar. Për Shigjetarin, fjalë që i ki thonë ti ose që dikush t'i ka thonë e krijon një farësi përplasje edhe dikush qartet. Ose ti qartesh, ose dikush qartet. Mundesh gjatë kësaj jave me fitu do para, po prapë se prapë zemra ngrihet. Një lajm ndikon shpirtërisht edhe nuk është një sen që hiç nuk e ki prit. Mos harro, nuk i shpëton flakës që ki mrena. Dyry.